Gjithashtu prej asaj që pe shkaqe që ulemat e kam përmend, pse te njerëzit vinë deri tek, domthonë, mlefi, çka e nxit këtë mlef, është edhe debatet e shumta që shpinë në armiqsi. A që fatkeqësisht nuk mungojnë sa adapton. Nuk mungojnë. Për gjën më të vogël na dinë me dhës dunjon apo. Ka dalë lavtë. Edhe me zvetë një raptë. Valla për gjëra të caktuar që hiç na përkasin. Një ngjore të caktuar politike. Një ngjore të caktuar dikun çfarë do të thotë. Ka për mëson me zvetë, as këtë se vet kush, as se vet kush, as ky s'din çka ka bëu, as ky s'din çka ka bëu, bujnë depasi me kon shpallë apo. Në fund, epilogë përfundimtar i këtij debati çka është? Lëndimi i zemrave. Nxitja e urrejtjes dhe mlefit e pastaj ata marrën udhën në vet ku pesim na. Ai, e pas kujdes tira po. E pas kujdes, ka se debatet në vëllazër janë të urrejtura. Diskutimet nuk janë pëlqyera. Përveç atëra kur realizohen objektivat e kërkuara shëretika. Kur realizohen objektivat e kërkuara shëretika. Për shembull, çfarë objektive synon shëriati me e realizu momentin kur na mëson me diskutuar me vetën. Ka se diskutimi është vlerë njerëzore, pa mohushëm, po atëherë kur është i orientuar ka realizimi objektive madhore. Për shembull, nëse një e vërtet që Allahu ka kërkuar të vërtet me e shfaq, nuk është e shfaqur, e ka mbulu pluhuri, e ka mbulu një e pa vërtet, ne i diskutujmë për me e shfaqa të vërtet. Po, nëse për shembull ka keq kuptim, ka paragjykim për islamin, për musliman, dhe nuk evitohet kjo paragjykim, nuk sqarohet fotografia e duhur si duhet, përveç se me diskutim, diskutojmë me këtë qëllim. Dikush është i mangët me një aspekt, po nuk e pranon. Ne diskutojmë me te për me bindë se ti që ka ke bunë nuk ka mirë, po për me e plëcu atë e kështë më ratë. Mirë po, diskutime për të regu e përsin, larkë pamsin, njohen e thellë, nëse asë një nga këto si janë, këto e një gjitha debata që epilogu përfundimtar është mlefi dhe urrejtja ndërsjellë. Dhe kjo pëndodhë, kjo pëndodhë. Sare mes debate, mes cirseve caktu, e kështu, pasta edhe tjetër të nëzët lezër. Edhe jashta rethit, edhe jashta rethit të muslimane praktikanë për nështu kushtimisht. Ka një pëndodhin provokima, pëtëm. Egziston një farlej urrejtja është, nuk më hota, pëtëm. Mirë, po nejme të kërkuar, fetarisht, sot kemë mundësi këtë urrejtje që dikush e kondajneve me e minimizu ose me e majtë kontrol, jo me e nëzit. Jo me e nëzit, apëton. Këllaj dikush vjen ka erë, apëton, edhe me një fotë të caktu, me njore të caktu, me pastaj edhe vjojnë edhe pasojnë fjallë të apëmërësht, donë plasë një, vdicë një, kështu. Sa është kjo metode muslimane që në vonë, apëton? Apëton, qështë apëton. Po një punë të tu e dhe ecë. Be punë të ecë. Pejgamberi sa zëmë asë njëre, su dojnë me mushrikve, e plasë sa si ju mujta. Pra në Mekë, ka mujtë me dojnë. Ja u kun, a i meritur, në Mekë, minun, plasë një satë, o armiqtë e Zotit, ja kërkush. Apo, Mekëja, 20 vjetë, 13 vjetë Mekëja, 7 Medina, mas 20 vjetë u hinë Mekëja. Vetë 20 vjetë, jo shkrim në gazetë, e asë emision në televizion, jo e, luftë e vazhdushme, për pjekë me evra, e me nënqmu, kajtë tja kam bëtë zezët, apo. Kur ka hinë Mekëja, i kam mujtë, Allah. Kur hinë Mekëja, i kam mujtë. I kam poshtë, jo një ikë në përshpija, një ikë atavë. Fjallimi pas ka qenë, plasë një korejshë, sa ju ku më thonë, vëllaj s'ka thonë shtabë. A ka mujtë me thonë? Po ka mujtë me thonë. I pa e me mujtë me e zbutë armicinë, me të regu se sinana me plasë kërkën, asë punë të tonë nukën me plasë kërkën, asë me mlefos kërkën, punë të tonë e në më. Mi këtë njështë ka Allah gjëllë e uala, mu pajtu me zveti, me shiku në antë e ndrithshme, ku kemi gjëra që pajtohim me to, pastaj me shikun ato që nuk pajtohim me to, e kështu më rafër. Fokusim e qenë të gjërat e pajtushme, e aty me u lidhë, dhe prej aty pastaj me vazhdu diskutimin për gjërat e nështë aqësimit pajtuar, edhe me i trajtu si kurse duhet të më. Mirë po, debatet, provokimet, diskutimet, sterilet, pa frytshme, pa asë një fryt, në gjisim lejfën, apëm. Dhe ne jemi të kërkuar që këto me i largu, apëm. Këto mund t'jene në shpi, në familje, mund t'jene në familje, të panemajshme, apëm. Pra i qëfar të pejgamberi, sasërëm, hadithin që e cika ma edhe,
i garantoj xhenet. Që garancë, e pejgamberi s'ka ndonjë garantë. Kush e ka thonë këtë me garantu? Allahu xhallahu ala. Allahu i ka thonë pejgamberit, thuaj njerëzve, garantume kanë xhenetin. Liman taraka al-mira'a wa in kana muhiqqa. Aqë i lënë diskutimet edhe kur mire ka apëtën. Diskutimet e pavlesh apëtën. Ka përse filoni, s'ke filoni dhe. Filoni ke u lapëtën e poshënë, pa s'ke filoni se ke pa mirë. Jo ke, jo s'ke, dy saat debat, a ke filoni apëtën. E qëka kërë, po ke u la, po këtë se këm pa mirë. Po në madhe që i thush se këm pa mirë në, qëka bota për, mi alonë atina që... Po s'pi alonë për i natë, e po që, për që natë për flasëm natë në sëmë dhe. Për të që këtë tani nëzit atëm. E format e tjera, do, në cilat, realisht, unë e mora një shambull atë, tash. A ka dhe kjerë i kuq, a ke bënve, a ke gjip, a s'ke gjip, e format e tjera, duke kalu pasaj të nalt. Duke kalu pasaj të nalt, atëm. Në format nëshma, atëm. Kjerë le të vendojme në këtu, kjerë këtu. As kjerë së sigur se këta flasën të vërtetën, e as kjerë tjetë në kërët i sigur se këta flasën të vërtetën. Ma mërmenje, po mdokët, po të ke fundit Allah, s'kem qaj mune, Allah ne i vena, këta u, leje debatë, diskutime, mund me po, mirë, mirë i kinë është, së të di, pa shata, po jo, me nëzit, pa nevojnë nga se, këto debate, po shka këtu në rritë me sezë, lëndime, e fatkecia me e mëna është se, nga një debatë për kerë, e për filanë, e për telefanë, e për politikë, po kalim të një fe, e nga zinë mundon të një, a e vërshaj, të një kufit, po, pe i këtu, të një po kalim, a i mlef, dhe a i nat, i grumbullum, po i prejke edhe safat e fest edhe gjamis pas të i fatkeci sotëm. A një me koni kujtë asë shumë atëm. Ka se këtu e në sebebe që nëzitin unë rejtim. Dhe gjithashtu të në lëzër prej asaj që mund të përmanë nga shkaqe që e nëzitin këtë unë rejti, këtë mlef, po thëmë që këtë mlef, më mirë, është edhe mungesa e ambicjeve atëm. Një që sështë ambicio, s'ka punë, s'ka projekte, punë të vetë me shurë, a bo, a i të një du të më kapë me dikën, pa tjetër. Ka një që njerë kur s'ka angazhim, s'ka projekte, dalë nga dalë edhe vetë është këtë njerë, apëtëm. Ja merë vetë edhe në të zëtë, kapët me hinit i kapët, apëtëm, dera i pëngën, apëtëm, gjithë s'ka vjenë zënë udën, apëtëm. A i një që është ka punë, ka angazhim, ka projekte, a i s'ka kuas me shurë, sukses në këti, punë në këti, fjallë të këti, e kësë më rap. Andaj koha e lirë është armik, nëse nuk shuzo që shduhet, i këthejet njërit me dëmë. Shumë më kate që njëri i bënë është përshka këse, pa të javgjio Allah. E veç anështë atë që kanë bërë me zemrën. Dhe kjo është ligjë Allah që leora të ndëzërë. Ligjë Allah të është, ligjë Allah të në natyrë. Cilë është e ligjë? Se nuk ka zbrastina, gjdo gjëmbushet. Qëto Allah ka bërë, regullë ka bërë, gjithë që ka më mushë. Kjo është e ligjë dhe fizikës dhe gjitha lëmive tjera shkencore që e kam vërdetuar. Ska gjithë zbrazë, mushë të përë. Nëse gropën një gropën dhe, po, e ke zbrazë nga dhejo, po se ke zbrazë nga ajri, apëtën. E gjithë ka zbrazë, gjithë ka me diqka, ska qara, apëtën, diqka. Ligjë Allah të është të përë. Edhe njeri është pjesë e këti ligjë. Edhe njeri është pjesë e kësaj krimtarie. Andaj ajo se, ka më mbush me projektet harit, dhe ka me bashkëpunu me njerëz për mes për para, dhe ka mu dash me njerëz, ose s'ka me pas projekte, ka me pas ku me kritiku, e pas të edhe me urejtën me pas më lefë përton. Përndaj, njerë ambicioz, s'ka vakt, ono, nuk ka vakt. Përndaj dhe i kanë thonë, Jahja ibn Muadh, Rahimullahu, konë për djetarët maj, e njerë, pa t'ja vëgjiej, t'u këshur mu kap me Jahja ibn Muadh, e njerë, dhe vash mu kap punë të veta. Ani ka fol fjalë pa hiç me fjalë tota. Çfarë thaj ai për mua? I tha njerëz, ta pespja kthen, ti i di se thot e pse kena kërku dije. Dish mos më bësh shikë. Apo na mirë me dije, me shkencë, me punën tona. Për të thënë mirë më të mos mos më kon gjë që të isha shoqë ato për udhë me hall ka thon. Se shikë kisha bop, njëjtë. Ataj do të më duhet më vretë te dallimi mes atij që është i angazhuar në projektin punë atij që Andaj edhe i ka thonë njoni, njoni për njërët meqëm, që është e të mëspajtimi të saktumë, i ka thonë, une të thëmë një fjallë,
qashodimet, apo, se njeri i cili s'ka, s'ka pun, apo, aja dhe i mësën shamet, i mësën, që t'pun e ka, apo. E kuj ka thonë, une di që ashtu me t'godit, me fjallë, që një muj dit nuk i mu këfila, apëtën. Në vëllaj, jo një muj, po qatë fjallë që ma thusht i mu, në vërme të kemi hi, apëtën, jo me mu, apëtën. Dhe e fjallës me rinë tonë, jetë e ti, apëtën. Kërë që ti me tuja, tu me të mija, apëtën. Ti me fjallë e tuja, më punë dhe unë me të mija, apëtën. Për dhe nuk lejojnë që ti me fjallë e tuja, ta është një muj dit me mu, me menu. Jo, vëllaj, më kom punë gjera, apëtën. Jem shumë më naltë dhe kom shumë ma shumë angazhime, se ta është më menu në që këmë ta këthujen ty, apëtën. Ska vaktu për këtë punë, njerës të mdaj që mënojnë, njerës të ullët, i len projektet, namazën e len, i len këtë punë, jo veç, paja këtë i se lo, për, kja është njeri, i ullët të lapë, ne i këtë qëra, për. Nëse është interesi i fes, do me bo reagim fetar, shkencor, dur, kja është një këtë edhe, me e po reagim rrugaqash, edhe këthin fjash, edhe i natë, e që kjo është tema jënë, jo i natë, jo më lef. Andaj, ngritë me ambicet të tua, për. Dhe gjithashtu të rëzë prej asaj për shkaqe që ulemati kam përën është edhe i nxanë shkakut para prak, po është pak me i veçant, është me më marë me atë që nuk i përket. Njëri si mirët me atë që nuk i përket, apo atëre s'ka qare pa urejt, pa mlefse, përzinë punë tira, atje kështë ka i dindë punë që nuk i duhen, i vindë i formata që nuk i duhen, e pasaj nuk ka që është me komuniku zemër ati me gjitha këtu informata përvec se me smundja përmë. E smundin zemërën. Nga se fjallët e njerëzve e smundin zemërën. Sikur që fjallët e Allahot e shorojnë zemërën. Fjallët e Allahot, fjallët e pejgamberit e sëmë, fjallët e këshillave, porosive e shorojnë zemërën. Fjallët e njerëzve e smundin zemërën. E smundin. A i njerë veç me thonë, e ku mbleni telefon që i ka që smundin. Me që i ka që me thonë, apo me smekoni imunizum, smundin. A se ka që të smun, të smun, të provokon lakmin, të provokon hasetin, zilin, urejtin, me një fjallë. Mësë më ku njeri i imunizuar, Allah i problem është ka po, që me një fjallë të thjeshtë, po. Ndaj, merëm me qatë për ketë, me punët tua, lej punët e tjera, apëtë.